Një punonjës i patrullës së Komisariatit të Policisë Durrësit është arrestuar nga shërbimi i çështjeve të brendshme. Fatmir Meço dyshohet se është pjesë e një grupi që merre me prodhimin dhe shpërndarjen e lëndës narkotike. Sipas policisë, dyshohet se duke shfrytëzuar pozicionin e tij në radhë të uniformave blu, efektivi u garantonte pjesëtarëve të grupit lehtësinë në mbajtjen dhe shpërndarjen e lëndës narkotike. Në disa raste dyshohet se oficeri Meço ka transportuar dhe shpërndar dhe vetë lëndë narkotike. Mësohet se si antar i dyshuar i këtij grupi ka rënë pranga dhe shtetasi Fitim Selaci, 19 vjeç, banues në Fushkruj. Gjatë aksionit janë shpallur në kërkim dhe dy persona të tjerë, përkatësisht 24 dhe 19 vjeç, me akuzën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Sipas policisë, arrestimi i punonjësit të policisë Meço u bë pas një hetimi disa mujor. Nga ky hetim rezultoi se efektivi i Komisariatit të Durrësit bashkëpunonte me Fitim Selaçin dhe dy personat e shpallur në kërkim për prodhimin dhe shpërndarjen e lëndëve narkotike. Gjatë kontrollit në banesën e tij u sekuestruar në cilësinë e provës materiale një sasi lëndë narkotike e llojit kanabis, si dhe një presë për paketimin e lëndës narkotike. Në banesën e shtetasit Fitim Selaçi në Fushkruj u sekuestrua një sasi prej 6.3 kg lëndë narkotike e llojit kanabis. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Durrës për veprime të mëtejshme.